E vështirë të besohet, por Vladimir Putin duket se ka shkelur ligjet e shtetit rus. Gjatë një fjalimi, presidenti përdori fjalën e ndaluar luftë për t'ju referuar konfliktit në Ukrainë, hera e parë që ai devion publikisht nga përshkrimi i tij hartuar me kujdes i tentativës për pushtim si një operacion special ushtarak, 10 muaj pasi e nisi atë. Dëshirojmë të japim fund kësaj lufte, ishte fjalia e thënë nga shefi i Kremlinit për gazetarët në Moskë gjatë të enjtes. Kritikët e Putin thonë se përdorimi i fjalës luftë për të përshkruar konfliktin në Ukrainë ka qenë efektivisht i paligjshëm në Rusi që nga marsi, kur udhëheqësi rus nënshkroi një dekret censurimi që e bën krim shpërndarjen e informacionit të rrem rreth operacionit special ushtarak me një dënim që shkon deri në 15 vjet burg për cilin do të dënuar. Përdorimi i fjalës ndaluar nga Putin nuk kaloi pa u vënë re. Nikita Juferev, një ligjvënës komunal nga Shën Peterburgu, njoftoi se ai u kishte kërkuar autoriteteve ruse të ndjekin penalisht Putinin për përhapjen e informacionit të rrem për ushtrin. Disa mijëra njerëz tashmë janë dënuar për fjalë të tilla për luftën, shkruan politikani. Një zyrtar amerikan i tha CNN se vlerësimi fillestar është se fjalia e Putinit nuk ishte e qëllimshme, por mund t'i ketë shpëtuar goja. Ndërko mediat amerikane raportojnë se administrata e presidentit Ukrainas Volodymyr Zelensky po finalizon një formul paqeje me 10 pika që u përmend fillimisht në samitin e G20-ës. Wall Street Journal shkruan se propozimi do të bëhet publik më 24 shkurt të vitit të ardhshëm, kur bëhet një vit që kur nisi lufta. Kiev i shpreson në fitore të tjera në betejë për të forcuar pozitën negociuese për paqen. Sakaq, sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken konfirmoi se ka diskutuar me kolegët të G7-s lidhur me një propozim paqeje pas vizitës së Zelenskit në Washington.